Festivali i librit Bukinist 2021. Takim virtual mes autorit dhe lexuesit nga data 2 deri në 30 prill. I was made for this. Ne jemi Oto Po Bang dhe ti ke lindur për gjëra të mëdha. Ne jemi One. Sjellim pranverë çdo ditë me Homenet, internetin më të mirë të shtëpisë. Përfito tani Homenet, kombinuar me planet One Unlimited me çmimin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Mirëmbrëma të dashur ndjekës të Bukinist, mirëmbrëma të dashur lexues. Sonte jemi një autor që realisht është i veçantë. E kemi bërë njoftimin gjithë ditën sot edhe dje në darkë. Do jemi një autor i cili ka ardhur me diçka krejt ndryshe, me një lloj vetësie të cilën ne do mundohemi ta zbulojmë pak nga pak. Nuk është e lehtë. Dhe unë që e kam ikë her pas here jam munduar të zbuloj diçka nga ai, po për më shumë do flasim sonte me të. Jemi me Enkelet Lamajin. Enkelet, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, ju përshëndetje dhe faleminderit për ftesën tuaj. Faleminderit ty që je këtu sot me ne. Realisht ne jemi miq bashkë, edhe ky është fat i mirë për mua. Por për tek sajt ne kemi biseduar disa herë për këtë pjesë, po më duket sikur ti ke diçka që fsheh nga letërsia jote, për te subjekteve që ne na shfaq edhe për te atyre personazheve dhe atyre ngjarjeve të frikshme realisht, po lexoja sot një tregim tëndin. Diçka si Enkele Dulja Zërin se interferon aty. Ja, një sekund, po. Këtë po. Ok, jemi tani. Ok. Besoj që po. Okay. Po lexoj një tregim tënd sot diçka nxënës, si nuk më kujtohet titullin, do ta gjej se kam probleme me tregime këtu. Dhe ishte një skenë frikshme kur ai roja e shkollës kapi një nga ato vajzat dhe i fuste thikën kështu te te, domethënë diçka që vetëm filmat horror e kemi parë. Gjimnazistë të sëmur ke lexuar. Po, atë e kam lexuar. Po për tek sajt ti s'pari ke një problem në thojza një problem me ata që ta etiketojnë letërsinë tënde. Ka një ndarje mes letërsisë thriller dhe letërsisë horror. Realisht i bën letërsi horror apo jo? Ja. Pra, nuk është se është e gjitha thriller. Tani unë dua që prej teje, domethënë të më bësh një ndarje të këtyre dhe të më thuash pse është kjo kontradikt gjithmonë që letërsia jote është horror dhe horror duhet paraqitet. Është e vërtet kjo që thua. Në fakt, po të shikosh edhe njoftimin që ka bërë i Zotit shtëpisë, siç e ke qeftë të thuash, më ka krahasuar me një shkrimtar që me thënë të drejtën nuk do doja të krahasohesha, por është e vërtet që unë shkruaj horror. Por nga ana tjetër nuk shkruaj vetëm horror. Më pëlqen të lëvroj në disa rryma, në disa zhanre. Ideja ime është që shkruaj atë që më pëlqen të shkruaj. Por, ku vjen puna tek horrori, më pëlqen që kur duhet të shkruaj horror, duhet të shkruaj horror. Dhe kur duhet të shkruaj mister, më duhet të shkruaj mister. Dhe kur duhet të shkruaj thriller, më duhet të shkruaj thriller. Nuk mendoj që etiketa që mund t'i bësh një shkrimtari për shkak të librit që shkruan është ajo e duhur. Mendoj që etiketa që duhet bërë është jo ajo që çfarë është një libër, por çfarë bën një libër. Kjo që në këtë aspekt unë mendoj që në daç që e horror, në daç që e mister, në daç që e thriller, kjo është ajo që unë shkruaj dhe kjo është ajo që unë ju jap juve të lexoni. Po, për tek sajt ne kemi parë film horror realisht. Letërsi horror, se tu ta cilësoj letërsi horror, ti po bën një zhanër të rinë në Shqipëri dhe për të jetë këdimit të Stephen Hawking, që në fakt ti e nke Enkelet Lamaj, Stephen King, nga trome me Hawking, ti e nke Enkelet Lamaj dhe ti autentik. Historit tua dhe subjekte tua janë autentike, të marrë me disi nga ambienti të afër. Cilë është qëllimi e nke Enkelet, një letërsi që ndje langë dhe frikë, pra, cilë është qëllimi se letërsi e, vetë vete? Qiko, për të ngellu prapë të këti këtimi, në qofë se do më thuaj para se bje 2003 nuk kam shkuar librin e parë me tërgime horror, dhe ka qenë një dëshirë ime që të ishin tërgime horror, dhe 2003 sot i bje bëjnë i vetë lëgarit, do më kishe përqyër
Por shumë në qëse dikush më thosë që shikoj, je duke shkuar si Stephen King, apo ndoshta dhe Edgar Allan Poe, apo ndoshta Richard Matheson, por realisht nuk janë vetëm këta autorët cilët unë do të shëdashur të si të thuash të krasohesha. Por kjo flasim për diçka mbi 15 gati 18 vjet më parë në Mosgaboj. Sot kjo gjë nuk është e tillë. Pse horror, siç më pyet ti? Nuk e di. Pse jo gjë tjetër? Pse diçka tjetër, por sepse më pëlqen të friksoj, sepse më pëlqen të tregoj gjëra që ndoshta nuk janë treguar më përpara, sepse më pëlqen të luaj me frikat e njerëzve dhe me frikën time në rast të parë. Dhe nuk e di, thjesht nuk e di. Kaq se di, nuk di të them. Po shiko, ti lëvron një zhanër ndryshe. Unë përjashtoj kategorikisht idenë që ti lëvron një zhanër ndryshe për të pasur për të rreshur vëmendjen e lexuesit, sepse krijimi në vetvete është një proces që nuk lejon kompromis apo jo. Pra, por ti kësaj, domethënë, dua të di se si lexuesi ose sa ke ndjerë ti, le themi kuriozitetin e lexuesit. Ti realisht du ta bëj këtë lloj krahasimi, sepse është shumë e rëndësishme. Ne jetojmë ende në epokën e subjekteve komuniste, për fat keq, pra ende shkruhet për një periudhë të kaluar, dhe ti në të vërtetë bën një kapërcim shumë të madh. Dhe neve si lexues na gjen pa përgatitur apo jo për një zhanër tillë letrar. Filma kishin parë, por zhanër tillë jo. Dua të di kryesisht reagimet e lexuesve, se ti ke një raport mirë me lexuesit dhe fatmirësisht ke goxha lexues. Si është raporti me ta? Raporti me thëmë të drejtën ka qenë i mirë. Do më thënë, kote fundit është bërë i mirë. Unë baj më ku kam shkuar librin tim të parë me tregime, raporti ka qenë 0, po 0-0, për të mësën minus, dhe flasë për vitin 2003, kur është publikuar libri i parë me tregime Fytyra Tjetër e Natës, që është një nga përmbledhjet që unë kam, pavarësisht sot që kanë kaluar kaq shumë vite, unë kam shumë për zemër, sepse sigurisht është libri i parë, por sot kanë ndryshuar diçka. Sot njerëzit ose ata që më shkruajnë në Instagram kryesisht apo në Facebook kërkojnë të dinë diçka më shumë mbi ato që kam shkruar, kërkojnë të dinë se çfarë jam duke shkruar, çfarë do i ofroj diçka më shumë në të ardhmen. Raporti le të themi që është duke bërë diçka më friendly, do thoshin të huajt, po diçka më misor, le themi. Pse? Sepse edhe vetë letërsia sot ka evoluar dhe ka ecur përpara. Sot çdo lloj zhanri në një mënyrë apo në një tjetër, siç e mendoj unë, po ndoshta kjo është një ndësi që më vjen nga lexuesit, është ka tendencat e për të kapërcyer vetë zhanrin. Për shembull, nëse ne flasim për një zhanër romance, po dhe vetë romanca sot, në qoftë se nuk ka ca element të tjerë, do thriller, do mister, do horror, do veriemi çfarë të duash, ndryshe nuk funksionon. Kështu që në këtë aspekt, unë mendoj që jam duke marrë disa feedbacks, si po vjen emri në Shqip, të mira, në kuptimin që njerëzit, lexuesit, kërkojnë diçka të ndryshme nga gjëja statike apo standarde që duhet të ketë një shkrim apo një lexim apo një roman. Më parë të pyeta si ke ndjerë veten raport me lexuesin. Pyeta tjetër është ose më saktë doja të di diçka pak më thellë me lexuesin, por gjithsesi si mund t'i kthehemi pastaj. Të pyeta për raportin me lexuesin. Tani do të pyes për një raport tjetër. Si e ndjen ti vetën raport me letërsinë e momentit që shkruat dhe që shkruar, sepse ti na çuditë the kam shkruar librin e parë 2003-shin edhe po mbën kalkuloj tani sa vjeç jam apo se ti ngjan ti po vjet jam apo por si ti ngjan dhe ri mia ka mbi 10 vjet që jam 30 çka çemit më di. Okej, të 30. Gjithsesi, të pyeta për raportin tënd me lexuesin. Por në këtë letërsi momentit me shumë probleme siç thash, edhe me shumë
arkaizma, si e ndjen ti vetën në në raport me me shkrimtarët e tjerë? Më intereson ky raport i yti. Shkrimtarët. Shiko, unë përshkoj, unë më përqen të shkoj e të zanë. Bëtë fjallë për një zanë që horror. Okej, okay, dhe që, ku shkojnë horror, dhe njëherë etiketimet, do sa nuk janë ato të duhur, dhe po t'i kthehemi edhe njoftimin që është bërë, thuhet, shiko, Stephen Kingu letrave shqiptare, nuk është e vërtet. Sepse, nuk e di, sa nga lexuesit apo dëgjuesit i njohin Stephen King, dhe ai nuk është vetëm shkrimtar horrori, dhe unë nuk të doja të ketë kështë etiketohesh e kështu, aq më tepër që është krahasim me një shkrimtar të tillë kalibri është diçka shumë thash, qoftë do më bëj këtë krahasim para një 15-18 vjetësh, do isha shumë i lumtur, por tani jo. Ideja është që krahasimi që ose pyet për të përgjigjur pyetjes tuaj tënde është që raporti me atë që shkruaj dhe në krahasim me lexuesit është i tillë që unë dua të shkruaj atë që dua të shkruaj. Do të them, më pëlqen të shkruaj diçka me të cilin unë gjatkohës jam duke shkruar marr një kënaqësi të caktuar. Dhe shpresoj, uroj, gjithmonë jam në kërkim që lexuesi të marrë të njëjtën gjë që merr, që kam marrë unë gjatë procesit të shkruar. Nëse unë harxoj një, po themi, një vit kohë për të shkruar një roman, do të isha dëshirë që shkrimtar, lexuesi të merrte të paktën në pjesën më të madhe të kënaqësisë që kam marrë unë gjatë kohës së shkrimit të atij romani. Unë mendoj që kjo është gjëja që duhet të kërkojë çdo shkrimtar. Nuk është çështje që ne shkruajmë për të mësuar të tjerët apo ku dëgjon, nuk jam shumë apasionuar mbas mesazheve apo mbas ku dëgjon, mbas moralit të fabulës midis rreshtave, mua më pëlqen të tregoj një histori dhe më pëlqen që këtë histori ta sjell tek ty si lexues, se po flas tani në vetën e dytë, dhe më pëlqen që ti të marrësh të njëjtën kënaqësi që minimalisht të njëjtën kënaqësi që kam marrë unë gjatkohës që kam shkruar. Mendoj që kjo është ajo që duhet të synoj një shkrimtar. Ndoshta kënaqësi nuk do të marrim, por do të marrim atë ndjesinë fort të librit. Se e them me shaka këtë pjesë, e them me shaka në këtë pjesë. Jo, ti e di shumë mirë që thua me shaka, tani siç më thejsh parë që zjarrit kundër zjarrit, tani po them një gjë. Prit se do të gjej një ato molotovë të mi. Jo, shiko, e a se përbish shaka, se ti e di që ne të dy si kemi këtë problem. Kemi atë raport. Absolutisht, shiko, si që në punë. Po të flasi lexues, që përse unë nesër të shkoj në libari dhe do blej librin tuaj, librin tënë. Libri im ka një x vlerë në lek, sigurisht. Ajo x vlerë lekës që për fatin e kesh në Shqipëri është e lartë në krahasim buxhetin e së cilit, sepse që janë takset, që janë tatimet, me sa di me dhe tjedi shumë mirë, po ajë sa unë për që farën duke folur. Dhe qëfar do këshim bërë ne me këto lekë, e që përse nuk kishim bërë një libër, do kishim bërë diçka tjetër, u do kishim marrë një kënaqësi tjetër. Tani, ideja kush është? Ideja është po bëjmë një libër për të kënaqur, për të shkuar mundësisht nga kjo botë ku jemi sot në një botë tjetër, fal shkrimtarit që kemi përballë, libër që blejmë. Pra, ideja është që, do të thënë, unë se kam pasur një debat para shumë kohësh me një shkrimtar tjetër, prandaj po ta them këtë gjë, në lidhje me kush është synimi i qëllimi apo synimi i një libri. Dhe unë mund të jenë shumë, unë për shembull në një libër apo në një roman apo qoftë në një tërgim të shkurtër mund të kem dëshirën për të përcjell një mesazh, një moral fabule, se ne kemi shumë qejf të moralit të fabulës, i merritur edhe në gjimnaz. Nëse nga qenë një arsye pse unë personalisht nuk kam lexuar libra në gjimnaz, ka qenë pikërisht kjo, sepse gjithmonë mësuesja na pyetse se kush mori le fabulës,
Do të thënë, lexoni filan libër dhe më sillni moralin e fabulës dhe unë nuk e di pse më kalonte në një stad tjetër dhe nuk më pëlqente të dëgjoja moralin e fabulës. Është si ajo shprehje që thotë që shikon ndonjëherë cigare cigare dhe tregimi është thjesht një tregim, kështu që s'ka pse të ketë patjetër një të duhet gjejmë fjalët e autorit se çfarë ka thënë. Gjithsesi, ajo që po thoshja është që jo gjithmonë ne duhet të kërkojmë patjetër të lexojmë midis rreshtave se çfarë ka thënë autori. Ne un personalisht më pëlqen të tregoj një histori në një mënyrë apo në një tjetër, siç e kam, në varësi të historisë zgjedh edhe mënyrën e rrëfimit dhe kjo është ajo që un dua të përcjell dhe lexuesi është i lirë që të zgjedh mënyrën e tij të përfitjes së kësaj historie. Sigurisht, fundja misioni lexuesit nuk është të shkodoj apo të godoj një tekst. Dhe nuk është kjo as misioni i tekstit. Dhe kjo është as misioni i tekstit të letërsisë. Albert Gjoka na bën një pyetje Enkelet. Përshëndetje thotë Enkelet dhe Liridon, po ju ndjek dhe më vjen mirë thotë që keni rënë në Gratskën një titull intrigues. Rrëfimi thriller apo mister në letra shqipe thotë, nuk është lëvruar në teknikat e tij, kur në botë është lëvruar shumë prej më shumë se një shekulli. Pyetja thotë që kanë për Enkeletin ka të bëjë me faktin nëse ju e ndiqni një procedurë të tillë krijuese. A mund të hymë tek mekanizmi brendshëm i të shkruarit të kësaj letërsie, thotë. Dhe së dyti, lexuesi që kërkon mister dhe thriller është rritur ndjeshëm këto vitet e fundit. Po ashtu ka dhe disa autor shqiptar që lëvrojnë tashmë misterin dhe thrillerin. Çfarë perspektive ka një mënyrë e tillë të shkruarit në letra shqipe? Nëse do mund të përsëris pyetjet konkretisht në këtë letër, se është çike gjë si deri tek kjo dhe është thirrje dhe rritu e kuptoj e lexoj sepse kam përballë pas episodit edhe nuk e lexoj. Ndjeshëm të vërtetë kuptova, është rritur thotë. Po, e kuptova. Dgjoj, shiko, ideja është kjo. Të shkruash thriller, për të lexuar pyetjet që më atëherë. Un jam i mekanizmi brendshëm. Po, organizme, i ka një, digjo, të shkruash në një zhanër të caktuar, duhet e njohësh atë zhanër. Du me thënë, unë e kam thënë edhe më përpare dhe ti e di shumë mirë, pra e sa që kemi folur, të shkruash në thriller, duhet e njohësh thrillerin, të shkruash në horror, duhet e njohësh mekanizmit e horrorit. Ideja është kjo, nuk është jeshtë qështë që a i nje, apo nuk nje mekanizmat, o për fatë kesh në Shqipëri, ne nuk kemi as shkollë, as kurse, as domethënë çdo gjë ne duhet ta krijojmë ose më saktë ta mësojmë vetë. Unë e kam mësuar u bën domethënë gati 20 vjet që e mësoj dhe prapë them që se kam mësuar, por ideja është ajo domethënë mendimi im është ky, për të përgjigjur pak a shumë Albertit. Procedura krijuese, procedura e të ose më saktë mënyra për të sjell një tekst të caktuar, një histori të caktuar, është e tillë që duhet të përshtatet zhanrit të caktuar. Më thënë, unë nisë të shkruaj një histori horror, por ka disa gjëra, sepse unë mund të di historinë horror që në fillim se për çfarë bën fjalë, por ka raste ose shumicën e rasteve nuk e di se për çfarë bën fjalë, sepse më pëlqen që të luaj vetë me historinë. Por pavarësisht kësaj, nëse unë pavarësisht kësaj un kam një ide të qartë në mendjen time që në momentin që ulem përpara le të themi faqes së bardhë për të shkruar diçka, dua ta friksoj lexuesin, dua t'ia shpif lexuesit, dua ta trëmb, thjesht ta trëmb, dua të krijoj një dilemë dhe në varësi të kësaj un do të zgjedh formën, stilin, mënyrën e të shkruarit, fjalorin që do të përdor, edhe tjera tjera. Në mënë, mekanizme që personalisht mendoj se njo dhe i në farpike, dhe mendoj që kjo është ajo që duhet bëjt gjithë shkrimtar që shkruar në zhanët e sektuara. Mekanizme i brëndshëm, ose që pyet Albert, dhe më dhe, i zoti shpisa, se e ke qep ta që është i zoti shpisa, lexuesi kërkon mister apo thriller, unë nuk është se shumë i mbështes shumë, domethënë kur shkruaj, nuk është se kam shumë mendje tek lexuesi. Nuk
këdi, nëse ti e mbanë mëndë që unë të kam pyetur një herë, kur isha rada jote, që ishim të ndryshëm, dhe unë të kam pyetur që kur shkruan, a ke një lexues të i cili lexon librat përpara se të botohen dhe a ke një lexues në mendje përpara se të shkruash, ha? Besoj e mbanë mëndë. Dhe ideja kjo është, por kur vjen puna për të shkruar, e mbanë mëndë, apo jo? E mbanë mëndë, sigurisht. Pa tjetër. Ha, pra, se na vini një cik me vënes këto për shkak të linjës. Shko, ideja është kjo që unë shkruaj për ato që dua të shkruaj. Dhe në momentin që unë vendosë se çfarë dua të përcjell të lexuesi, ajo është edhe mënyra që unë zjedh për të përcjell të lexuesi. E ke letë, Adrian Zala bën një pyetje gjatë, në fakt ka 2-3 pyetje brenda kësajt. Së pari thot përshëndetje, së pari urime thot me lejo të them që kam lexuar shumë pak nga ju. Disa tregime të sjella nga miqtë. Stili është identifikues thot, fjalia është shkurtër, konceptimi, fabula mirë përqendruar drejt misterit dhe pikë pyetjeve të mëdha. Un kam disa pyetje thot. E para është përse duhet lexuar Gelet Lamaj? Nuk e di ti marrë me radhë apo do i lexosh vet aty pastaj? Ja ti lexon. E dyta thot, nga i merr indicet për ndërtimin dhe realizimin e fabulave dhe strukturave të veprave që i shkruar dhe sa shpesh ndryshojnë ato deri në prezantimin final, pra derisa vjen te lexuesi. Ndodh diçka kur ndërton një stil unik ose ti je pasardhës një stili të tillë. Ndodh të cilësor si rebel anarkist, sa rebel dhe anarkist apo dhe kurajoz është ke lidhur struktura, teknik, gjetja apo rimarrje dhe rifunksionalizim mitësh thot, legjendash apo tregimesh të moçme. Tani pyetja parë, Pyetja parë, duhet të të thot diçka që nuk ta ka thënë kush më përpara. Në qoftë se dikush të ka thënë diçka më përpara, ai nuk ka interes. Në momentin që unë të them që shko e me mua, do të rregoj diçka që nuk ta ka thënë kush më përpara. Do të çoj në një botë që nuk të ka çuar kush më përpara. Mund të jetë frikshme sigurisht, për atë përshkruaj unë. Mund të jetë tmerrshme. Okej. Okay. E, qoftë ta mban e me mua, ma jep dorën. Unë do të qoj atje. Qëfëse ke kuraje të vecësh me mua dhe në fund, do vecësh në fund. Qëfëse nuk ke, i lirë që të kthehesh ose të lesh rrugën në mes, nuk ka asnjë problem. Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë, nga i marrë unë indice për ndërtimin dhe realizimin e fabulave. Unë mendoj që çdo shkrimtar, shiko, ne shkrimtarët kemi një gjë, kur na pyesin që ku i merr idetë, mund të kemi gjithë lirinë e botës, sepse na e ka dhënë ça statusi, shko, kur thua tjetër që ky është shkrimtar nuk ka nevojë për ndonjë, për fat të Zotit, nuk ka nevojë për ndonjë ku dijon leje nga Albania, po ta them kot për që të quhesh shkrimtar, se po bishë ka tani, po e kalim çik në po pargëtohemi, e di që lironi po qesh, po ajo, ai emri se s'po dua ta them se u besum bajat kote fundit. Por ajo, vazhdo lirshëm. S'ka gjë se ti e di. Ideja është kjo që unë nuk mendoj që ka ndonjë shkrimtar që të thotë në një moment caktuar që shikoj këtë ide e mora këtu. Personalisht unë që shkruaj paktën në këto zhanë, horror, mister, thriller, fantazi e tjerë që i përkasin se fushë. Një ide mund të më vi në një moment që jam duke punuar, në një moment që jam duke jesh duke parë një film, në një moment që jam duke u larë në dush, një moment që, nuk e di, më thënë, ka shumë momente, por në qofë se më pyet tani se shiko, filan ide, kur të ka ardhur, unë jam bindur që nuk të ditë të asem me saktësi. Kështu që indicet për ndërtimin dhe realizimin e fabulave, se arrita lexoj librin tu dhe struktura, jo, struktura, vesh që shi tjetër, ndalemi dhe të fabulat, është unë mendoj që është e panjohur për çdo shkrimtar. Por në momentin që
vendos të tregosh një histori me një fabul të caktuar, atëherë ti vë në dispozicion çdo material tjetër, ku përfshihet struktura, gjuha, zhan, do më thënë, çdo që tjetër që ka të bëj me paraqitjen e kësaj ideje, apo kësaj fabule, apo kësaj ideje, le themi, që të vjen. Do më thënë, unë personalisht, ku më vjen një ide për të shkruar një libër, një histori, unë kam qef të quaj histori, jo tamam libër, sepse një histori mund të përfundoj një tregim, por mund të përfundoj edhe një roman. Dhe në momentin që filloj të shkruaj një histori që nuk e di, nëse në përgjithësi nuk e di se si do jetë, do jetë roman, do jetë histori, do jetë thjesht një tregim i shkurtër, mund të marr një shembull. Kam nisur të shkruaj ajo e errta. Ajo e errta ka nisur, doja të shkruaj thjesht një tregim të shkurtër. Ajo e errta ka nisur sepse lexova dikur një njoftim nga një shtëpi botuese në Kosovë, që kërkonte dorëshkrime nga shkrimtar, por afati ishte, domun kur e pa shumë, afati ishte shumë i shkurtër, pun muaj, ja pun javës diçka e tillë. Dhe unë thjesht më erdhi një ide që thash, shiko, nëse dikush do të çonte një dorëshkrim, ku fliste për tregimin e tij ose për rrëfimin e tij që fliste, po për rrëfimin e tij që kërkonte të njihej nga kjo shtëpi, por disa ishte diçka një përsëritje mbi veten e vet. Dhe nga kjo lindi ajo e errta, lindi, domethënë, që biles aty është edhe në libër, nuk e di kush ka lexuar që po është shkrimtari që pak a shumë këto benefite ka përfituar, më thënë kështu kë lindë, dhe në momentin që lindë, dhe pasaj historia zhvillohet vetë, pa e kuptuar as vetë, si mund të vazhdoj dhe në fund. Engelet, kemi një pyetje nga Instagram, është një Leonora Lauer, thëtë, qëfar mund të shprap të horrori, gjithsesi, ta bëjmë dhe këtë pyetje dhe ta te kalojmë që këtë pjesë, qëfar mund të përcjellë një libër horror, thëtë, një thriller ndoshta, thotë, por një horror i mirëfillt, çfarë mund të përcjell? Mund të përcjell shumë gjëra. Mund të përcjell, nuk e di, mund të përcjell diçka që shiko, horror. Nuk është vetëm ideja që horror është vetëm ajo gjë e tmerrshme që ti mund të shikosh, çdo gjë ka diçka nga mbas. Dhe më thënë, një libër horror mund të tregoj ty shumë njerë se, shiko, ti e komëshinje me një vrasë serial. Është e keqe, sigurisht, është e frikshme, po të mendosh, por unë këtë ditë bëj dhe këtë duhet bëj. Dhe një tregim horror mund të tregoj të shumë njerë. Nuk është që është që mënyra se si, mënyra se si, për shumë një vrasë serial mund të vrasë apo të arrijë realizim qëllimet e vetë, mund të jetë të mëshme dhe mund të jetë frikshme, mund të jetë le të themi e shpifur deri në diku, por nuk është ky vetëm qëllimi primar. Unë mund të them që ose të paktën në librat e mi, në tregimet e mi, ajo që dua të tregoj është që shiko, ne jetojmë në një realitet për fat të keq që ekzistojnë edhe njerëz mosër të tillë, përbinçë të tillë, njerëz që bëjnë nga këto gjëra, dhe një libër horror ta tregon të që kemi të. Një libër horror është ai që le të themi merret me frikën tënde, siç merret me frikën time, se padyshim që merret edhe me frikën time, por merret me frikën tënde. Në qoftë se ti ke frikë të për diçka, unë jam këtu dhe të ta them që shiko, kjo është e tillë. E Kelet, një pyetje që prap do jetë në vrazhdën e këtyre, tani raportin me të krijuarit është tërësisht e veçantë. Dhe le të jemi sinqertë, temat e tua deri diku në krahasim me shkrimtarët e tjerë janë disi të izoluara, pra le të themi raporti i yt i krijuarit është tërësisht i izoluar mbase me realitetin. Do të thonë, më lart ta mbaroj sepse është pak e qartë, pra deri diku letërsia jote e përjashton realitetin si frymëzim të drejtë për drejtë, apo jo?
Deri diku le themi. Pra, jo bashkur, deri diku, ne që shkruajm romane me subjekte realiste le themi, e kemi pak më të lehtë se sa letërsia jote. Dhe për posë kësaj, ti ke një krimtari voluminoze. Pra, do thot që ti je një fantazist, ose je një, do thot fantazia është çmendur vëlla, ose diçka keti ndryshe. Si ndodh ky proces tani, se jam kurios te kjo pjesë realisht. Do të thon, un kam tentuar të shkruaj një tregim, le të themi horror dhe nuk ja kam dalë sepse dhe e pranoj me modesti që sepse referimet ne i marrim nga realiteti, pra i kemi përreth nesh dhe i kemi kryesisht tema sociale brenga që ka ky vend e tjerë që janë pafund. Po horrori është diçka tjetër. Horrori nuk është një breng, horrori nuk është emigrim, nuk është një plagë sociale, është diçka e fshehtë, është diçka e thellë që realisht një psikolog ose një psikiatër mundet që ta vërejë tek dikush që ka përballë ti, pra duhet një njohje shumë e thellë. Dhe në tërsi merret si një qasje minimaliste, por përpos kësaj ti ke një krimtari voluminoze. Pra na shpjego pak këtë proces, lutem. Shiko, në momentin që ti vendos të shkruash një ne po flasim për horrorin, por çfarë do lloj zhanri mendoj që funksionon kjo? Në momentin që ti dëshiron të shkruash horror, çfarë është horrori? Okej, un po të bëj një pyetje çfarë është horrori. Horrori është që të shkruash diçka të frikshme, po ka disa momente, ka unë shkruaj diçka të frikshme sepse unë duhet të të rëmty, apo duhet të të tregoj ty me diçka të frikshme që ekziston rreth e përqaktije. Pra, është vërtet që aty tek njoftimi thuhet që shiko Stephen King, por Stephen King nuk është ai i vërtet, sepse po të marrësh për shembull Richard Matheson, unë mund të flas shumë shkrimtar horror, Clive Barker, etjer, por shikos çfarë duhet të them unë. Në momentin që ti vendos të shkruash horror, ti e përmend edhe pak më parë, ti je detyruar si shkrimtar flasëm, të vendosësh çfarë ndjenje apo çfarë dëshiron të përcjellësh tek publiku, tek lexuesi. Dëshiron frikë, dëshiron të merr, dëshiron thjesht t'ja shpifësh që në momentin që e lexon ata, unë të se lexon e do mbylli, apo dëshiron t'i tregosh diçka që shiko, ne jetojmë në një botë ku çdo gjë është e mundshme. Horrori më i madh që mendoj unë, më fal që po të ndërhyj. Po të gjoj, më fal që po të ndërhyj. Ideja është ti je dakord që çfarë do t'ju përcjellësh njerëzve, por ndonjëherë krimtaria nuk është teknik me grafik ose teknik parashikuese, pra ti nisësh për të shkruar nga vetja jote dhe shkon drejt lexuesit. Pra tham që ti nuk ke mendje të lexuesi ose nuk ke mendje të lexues dhe rrjedhimisht ti nuk është se mendon se çfarë do t'ju ofroj. Pra ajo lind brenda teje dhe pikërisht këtu ishte pa kalus tek çështje teknike se çfarë do ti t'ju ofrosh lexuesve. Tek ty se si lind kjo ide, si lind ky frymzim, si lind kjo i gjithë ky proces pra. Kjo është e pa shpjegueshme e Lirdon. Nuk e shpjegon dot. Në qoftë se unë duhet të shkruaj një libër dashurie dhe më vjen për të shkruar një libër dashurie, nuk mendoj se ai autori i që shkruan këtë lloj shani mendon që shiko si lind tek unë. Unë jam i bindur që është e pa shpjegueshme kjo gjë. Përse shiko, imagjino një sip. Ke parasysh sipin? Merr atë miellin, hidhe kunde, ku dijon dikur se ndosha tani këto mjelle që trektojnë sot nuk ka nevoj, po dikur mbaj mend që kur isha i vogël e sidnim të mjellin në sit si dhe ngeleshin kundet aty sipër. Unë kam përshtypjen që është kjo sita tek pjesa ime është e tillë që çdo gjë e kalon poshtë dhe ajo që lë lart është pikërisht vetëm ajo që ka të bëjë me të frikshmen dhe horrorin, dhe unë nuk di të ta shpjegoj tani se pse unë duhet të shkruaj vetëm për horrorin, pse më ngelet këtu. E kupton? Ajo që duhet të them unë është që në momentin që unë më vjen një ide që duhet ta shkruaj, unë atë do ta përshtas në bazë të asaj që duhet të shkruaj, për ta të përcjellë sa më mirë tek lexuesi. Por nëse më pyet për mekanizmin se si lind, ti je i bindur që unë hajde të shkruajmë të fantazojmë, të them që shiko, ekziston një ajo të them tek IKEA ka një kënd të veçantë që ka vetëm për lehtësinë horrore dhe ti shkon atje dhe tak fut dorën edhe merr diçka edhe krijon një lehtësi interesante horror. Po jo, për posa ka nuk
Kjo është e pashpjegueshme. Qofse flet për mekanizmin, do të thënë se si lind ideja. Në qofse duam të flasim pasaj se si kjo ide, çfarë mekanizmi përdorun që këtë ide ta përcjellë te lexuesi pasaj për këtë po mund të flas, por se si lind se pa do të thënë sado që un mund të flas, po dohet fikse çdo gjë. Ervindezha, miku i Ervindezha thot, a mundet thot, a mundet imagjinata të jetë më rëndësishme se racionaliteti në procesin e shkruarit të këllet? Po, po, mund tjetë. Mund tjetë sepse, shiko, ideja është që ne të kalojmë racionalitetin, të kalojmë realitetin. Në që se ne nuk e kalojmë realitetin, atëre nuk kemi duke bërë në një kushe disë që imaginata, okay, është ta një, se të shi, për të hyrë komenteve, apo batutave, apo memeve, apo kujtë një gjënë, çfarë quajnë këto, e mund themi që shkoj Einsteini ka thënë që imagjinata është boshi që rrotullon botën, por realisht mënyra se si ne këtë imagjinat e përcjellim, unë kam dëgjuar, kam qenë në fillim të këtij muaji që kam dëgjuar shkrimtar, përkthyes, e nuk e di personazhe të tjerë që kanë folur gjatë këtij, mendoj se kam qenë i rregull deri diku, mendoj për estim që nuk kam pasur mundësi. Por unë mendoj që nuk është vetëm përmbajtja ajo që ka rëndësi, është mënyra se si ne e përcjellim përmbajtjen e një historie e lexuesit. Do të thënë, unë mund të kem, shiko, çdo histori ka konflikte, do të thënë një histori pa konflikt nuk është histori, ose më saktë nuk është histori interesante për lexuesin, mendimi im, por një konflikt në që përsa në të asil atë si Daniel Steele, po tani fillim përmëndim e emra që të e mundësish emra të huaj që nuk në gjojnë edhe nuk në bajmë ri, është okej. Okay. E këpëtan, unë duha të përsil në mënyrë dion, si Daniel Steele, mund të përsil si Nicholas Sparks, për shumë, këtë gjojnë në mënyrë romantike, mund të përsil në mënyrë dramatike, si në një, këtë gjojnë, themi një autor tjetër, mënyra është ajo që përcakton historinë, mendoj unë. Që që për të përgjigjur Ervinit, unë mendoj që po, imaginata, mendoj që është më rëndësishme se racionaliteti. Sonida Durrës, thotë, përshëndetje, dua të përgjigjoj, thotë, për mënyrën tënde të shkruarit, duke qenë se zhanri më preferuar, është horrori, duhet ta ke thënë, po e kalë për gjysmën, i kam lexuar me shumë dëshirë librat e tu, është koment. Lexojmë bashkë një faqe tjetër në Instagram. Në Instagram thot ajo Erta është super liber. E ke letë një pytje e këshu, një pytje pak prapë përjashtu, se u këshu e kam. Ke letë si e jo dhe nga ga gjithu pa përgati, dhe të thashe dhe lexuesin edhe ne. Kësht fakt edhe është diçka shumë e mirë, realisht. Shumë shumë e mirë. Dhe këtë pse shumë shumë e mirë do të afem kur të takomi privatisht. Okej. Okay. Jemi okay. Super më bëj. Ti përmendi IKEA, dhe the, po të fusësh dorën aty, merr një libër horror dhe e tërheq pa parë, mbas se kush është. Ndërkohë që shkoj. Një ide horror. Ah, një ide, okay. Shkojmë në një librari në Shqipëri dhe në një kënd ku thot horror ka vetëm një autor, që është Egelet Lamaj. Tani pyetja është, ti do ndihesh i privilegjuar apo i veçuar? Po i veçuar në skuptim, sepse i veçuar nuk është... I veçuar me konotacion i përjashtuar. Ashtu, bravo, i përjashtuar, në një se i përjashtuar. Shio, për fatë e keqë, po jo vetëm si autor shqiptar. Problemi është që, shio, ti paka shumë, ose kush më ndjek mua në për... Unë nuk jam basë në një tip shumë i dhënë basërteve sociale, por tek tuk në një gjë dhe e shpërndaj, sidomos atë që lexoj. Dhe kanë vërë Biles dikush, jo dikush, por shumë më ka shkuar që ore, përse e shkruan vetëm italisht apo në anglisht. Dhe i kam thënë që në qofë se unë lexoj një libër në anglisht, do t'i bëj në anglisht, në qofë se lexoj në italisht, do t'i bëj në anglisht. Problemi im, më i madh është ky. Në Shqipëri, letërsia horror është, dhe pa njërë, nuk më të thema pa absolutisht, por është pak e përkthyer. Shumë pak, për të më thënë as pak. Biles, mund të them as pak. Është as pak e përkthyer. Domethënë, hiq në një Edgar Allan Poe, një libër, hiq Stephen King, 2, 3 libra, 4, në qëfëse
do kujtoj një libër të 98-s, edhe në një autor tjetër tek tuk nuk përkthehet. Nuk përkthehet. Nuk duhet të hyjë arsye pse te din shpinbotuese sepse kanë arsyet e tyre dhe kjo mua më detyron që unë të lexoj në gjuhë të huaj. Por kjo është një minus për mua sepse duhet të lexoj në anglisht, duhet të lexoj në italisht dhe ndërkohë duhet të lexoj, duhet të shkruaj në shqip. Dhe është një problem shumë i madh. Unë mendoj që ky është një problem për çdo shkrimtar që shkruan në një gjuhë, në një zhanër të caktuar sepse çdo shkrimtar që shkruan në një zhanër të caktuar, po nuk e njeh atë zhanër, nuk ka për të shkruar kurrë në atë zhanër. Pavarësisht çfarë mund të mendoj, apo thot, apo mund t'i thon miqt, ne mund t'i themi njëri tjetrit, por është e pamundur. Ky është mendimi im. Kështu që nisu nga kjo, ajo që thua ti që sa unë shkoj në një libari dhe as. Shiko, ti duhet të kesh një parasysh që për fat në këtë rast mund të them për fatin e mirë tim, por libarit tona nuk e se kanë të ndarë seksionin që thonë shiko, ky është horror, ky është thriller, ky është mister, ky është romance, etj. Për fat të keq, e një për fat të mirë, për fat të keq nuk e kanë të ndarë. Shumica e librave që botohen sot nga autor shqiptar as nuk e kanë iden, nuk e di autorët, por paktën as shpirtbotuesi ndoshta e kanë, ndoshta edhe autorët e kanë, por unë kur shkoj si lexues në librari nuk gjej askund që të pyes ose që të më thonë që shiko, këtu ke këtë zhanër dhe këtë autor. Nuk ekziston kjo gjë. Kjo është për mua është një minus në lexuesin shqiptar. Dimitrula Lapi, një lexuese shumë e mirë që e përshëndesim. E përshëndes dhe unë se... Përshëndetje, thot dy autorët e mirë, shqiptarë të zhanëve të ndryshme. Kam lexuar nga ju të dy, nga Enkeledi kam ende disa mungesa në bibliotekën time, thot. Do njerë që ndrojnë për gjithmonë më ka pëlqyrë shumë. E kam shpërë dhe më parë. Ma atë libre, Enkeledi ka ardhur më i rritur si autor në stilin e ti. Ndërsa ajo e rëta ka qenë libri parë që kam lexuar, se më hiku kjo. Ndërsa e lexuar për ti, dhe kam ende të ngulitura për shkrimet dhe detajet dhe frikën madje thot. Asht e arrira dhe të përtuese janë. Pyetja ime është, a ndjeti vlerësuar mjaftueshëm autori nga lexuesi dhe kur do të kemi botimin e ri të tij? Atëherë, për pjesën e parë, unë ndjehem i vlerësuar sepse kam marrë shumë mesazhe. Shiko, një autor kur merr një mesazh, le të themi, në një person që nuk e ka mik, nuk e ka shok, nuk e ka të afërm, çfarë lloj mesazhi që merr është pozitiv. Qoftë edhe kur i thotë që shikoj se ky gjë nuk shkoi. Unë jo më kota për ta përmendej çfarë pyeti që të kisha bërë unë kur ishte rada jote, si më thënë, të shkruarit është një zë, një zanat që është bëhet në vetmi. Dhe ti e di shumë mirë, absolutisht e ti e di shumë mirë, po e sa unë, shkruhet vetëm, je i vetëm, dhe shkrimtari ka nevoj për një person, për ti me një është më mirë, në, për ti në 2, 3, 4, 5, por që ka nevoj për një person që të besoj në të. Një personi që beson në shkrimtari nuk ka nevoj të thotë gjë, mjafton të lexoj edhe libër dhe kaq mjafton. Në mëndë në qëfë se ti jep dikuj një libër dhe petë nesëm të shiko, e gdhiva të natën për të lexuar të libër, pavarësisht se nuk thot nëse ishte i mirë, ishte i keq apo jo, po ti pak a shumë e ke marrë mesazhin, sepse për sa kohë që e ka gdhier duke lexuar të libër, është okay, i okay me të. Kështu që për të përgjigjur pyetjes së parë, që sa i ndihem i vlerësuar, unë mendoj që ata pak persona që kanë lexuar dhe që kanë lexuar, që më kanë kthyer përgjigje ose më kanë komentuar për këtë gjë dhe mua më ka kënaqur këtë gjë. Për sa i përket pyetjes së dytë, që a jam mos gaboj se mos më del tu, po a jam duke shkruar diçka, kjo ishte? Un po, jam duke shkruar diçka. E libri i radhës është një libër thriller, në kuptimin e plotë të fjalës thriller, i ka titullin Gjithçka që ke, dhe shpresoj, uroj që të dalë në muajt në vijim. Enkelet, biseda do vazhdon dhe pa fund. Kam një pyetje të fundit fakt për ty. A lexon letër si
a lexon letërsi tjetër për të thrillerit dhe të lutem një panoramë të letërsisë së re shqipe sot. Si e shefti këtë për të letërsisë? Sigurisht e lexoj libra për të letërsisë thriller. Letërsinë mbiles në letërsisë në shqip unë lexoj vetëm tjeti shumë mirë që nuk kam shumë zgjidhje për të lexuar thriller apo horror në shqip, por atë që kam mundoj ta lexoj. Panorama letërsisë shqipe, unë mendoj që kote fundit, jo kote fundit, unë kam kohën, që nuk kam qenë optimist përse i përket letërsisë shqipe, pa mësish fjalëve që thonë, jo nuk letëzohet, jo letëzuesit nuk letëzohen, jo të rinë nuk e kanë mëndet të letëzime, po unë nuk kam qenë optimist. Dhe letërsia shqipe në kote fundit, në vitet e fundit, në vitin e fundit, mendoj që është në një rrugë shumë të mirë. Unë tani është rrave që të bëjë në ty kompliment për përzjedhin në literaturën në letërsinë evropiane. Ti më të ma, kështu që... Gjithësësi sot skena është e jotja, kështu që... Sigurisht, por gjithësësi, me qëse jemi në fund, por jo, realisht është një nominim i merituar, por për posë kësaj, unë mendoj që letërsia shqipe vitet e fundit është duke dhënë diçka komplet ndryshe nga çka qenë më përpara, dhe le themi që është diçka pozitive, që unë mendoj që në shumë pak vite, në shumë pak vite ka përritur majet e letërsisë dhe jo vetëm majet e letërsisë evropiane dhe jo vetëm të asaj evropiane. E mendoj të gjë sepse e shoh që ka një brez që unë personalisht kam qef ta fuz vetëm, po ti di shumë mirë që nuk e fuz vetëm aty, që është duke lëvuar, duke eksperimentuar ca gjëra të reja që kanë për të sjell ca benefite shumë të mira vendit tonë. Me urimin Arlinda Gumës, se shkruan urim e shok. Arlinda Guma, një autore shkrimtare shumë e mirë. Dhe me urimin tim për shumë sukseset më teshme, Enkelet, do ta mbyllim të bisedë, që fakt më shijoj shumë dhe për te publiku dhe audiencës, unë shijova shumë si një bisedë mes miqsh kafeneje për letërsinë, dhe një bisedë mbi gjitha, një bisedë sinqert, pa teprime dhe pa gjëra të shtuara. Unë uroj që letërsia jote të shkojë atje ku duhet të shkojë dhe atje ku meriton të shkojë, sepse në të vërtetë ke hapur një shtek të ri letërsisë shqipe dhe jep nuanca të reja kësaj letërsie që për fat keq deri më sot përjashton disa autor kanë ngjecur në një kurth, nga i cili shpresoj të dalë shumë shpejt. Dhe du ta nxjerrim patjetër. Natën e mirë gjithë dhe përshëndetje. Me mbështetjen e UA, Qendra Kombëtare e Librit të Leximit, Aladini, OTP Bank, Tring, Ama Cafe, New Media. I was made for this. I was made for this. Ne jemi OTP Bank dhe ti ke lindur për gjëra të mëdha. Ne jemi One. Sjellim pranverë çdo ditë me HomeNet, internetin më të mirë të shtëpisë. Përfito tani HomeNet, kombinuar me planet One Unlimited, me çmimin më të mirë. One, çdo ditë më mirë.